Qendra kryesore e mjekësisë familjare në Gjilan, sikur se edhe qendrat e tjera në qytet dhe në fshatra, po funksionojnë në mënyrë të rregullt, sipas orareve të parapara. Me punën dhe organizimin e dy nga QMF-të në komunën e Gjilanit, u njoftua sot edhe drejtori i sapo zgjedhur i qendrës kryesore, dr. Fejzullah Berisha. Unë sot veç para se më ardhi këtu, i bona dy vizita. Një në qendrën e mjekësisë familjare Dardania, ku i kemi të organizuar edhe kujdestarit natën, po edhe të shtunave dhe dilleve, dhe më thonë vikendeve dhe festave. Dhe gjithashtu e vizitova dhe një qendrë tjetër, qendrën e mjekësisë familjare Amisërnisa, dhe pashë se gjithë shka është në regullë, dhe më thonë punohet, dhe pacientat marrin shërbime të nevojshme aty ku kanë nevojë. E drejtori i rizgjedhur në këtë pozitë, dr. Fejzullah Berisha, tregon prioritetet e udhëheqjes së ti në 4 vitet e ardhshme. Si pas ti, me thekse veçan do të punohet për riorganizimin e shërbimit të emergjensës. Do të ketë një riorganizim të shërbimit të urgjensës, sepse atje i kemi ekipet të infermireve, dhe më thonë 4 ekipet të cilat punojnë nga 12 orë, po i kemi mjek të cilët punojnë nga 8 orë dhe kemi pak vështirësi dhe probleme në organizim. Do ta kemi një riorganizim, do të mundohemi me i bëu 4 ekipe edhe të mjekve, të cilat do të lidhen me infermieret e tyre. Paraprakisht na ju kemi siguruar infrastrukturën dhe mjetet e nevojshme për punë, çdo ekipi ja kemi siguru hormonin dhe terapinë e nevojshme, çantën për vizita dhe gjithçka tjetër, kështu që çdo ekip në ndryshimin e vetë din se sa ka terapi, qështë i ka mjetet në dispozicion, pajisje dhe mjetet e nevojshme për punë dhe gjithçka tjetër. Do me thonë ata du të rinë gati shumë ma mirë dhe do tjerë shumë ma të efekshme në ofrimin e shërbime shëndesore se sa qështë ka qenderin më tashë. Aty ku pritet të ketë ndryshime është edhe sistemi i informimit shëndetësor e që do të bëhet përmes sistemit elektronik. Form kjo e cila do të eliminonte bartjen e të dhënave fletave kompjuterike prej një qendre në qendrën tjetër. E kemi para po edhe një decentralizim apo në një farë mënyrë një shpërndarje të sishit sistemit informimit shëndetësor, si që është këtu në QMF, do të bëjmë një shpërndarje dhe operatorët do të futin të dhona në sistemin elektronik prej çdo qendre ku bëhen kontrollat e pacientëve. E jo të barten flecat kompjuterike prej një qendre, prej një shërbime dhe të përzihen, kështu që çdo qendër të ketë operatorin e vet, po paraprakisht jemi në përgatitje të krijimit të mundësive të rrjetit dhe të gjithë shkajit që është nevojshme për këtë punë. Në komunën e Gjilanit funksionojnë 22 qendra të mjekësisë familjare, 6 në qytet, 5 në përlagje dhe 16 punkte. Drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare, Fejzullah Berisha, u zgjodh sërish për mandatin e dytë në krye të qendrës kryesore, nën ombrellën e së cilës menaxhohen edhe qendra të tjera në komunën e Gjilanit. Në këto qendra ofrohen shërbime shëndetësore të nivelit primar nga mjekësia familjare, kontrole rutinore, shërbime emergjente, si dhe ato të specializuara dhe specifike në qendrat kryesore.